Shefi i burrit tim më prekte poshtë tavolinës. Përshëndetje, dua të tregoj edhe një historinë time. Jo për të hapur apo për të pastruar ndërgjegjen, por për të ditur më shumë për reagimet e juaja. Kisha goxha kohë që njesha me Erin, pronarin 30 vjeçar të burrit tim. Disa herë që kisha rastisur të atakoj atë në pranin të burrit, shikimet e tij ishin shumë të nxehta. Por on nuk i japja rëndësi. Një dit, në një drejt organizuar nga kompania, për të gjithë punonjësit, edhe unë isha eftuar së bashku me bashkëshortin. Unë dhe burri im ishin në të njëjtën tavolinë me pronarin e kompanisë. Atë dit, në fakt isha bërë kaq e mirë, sa dhe burri më kishte thënë gjatë tërë kohës. Unë qëllimisht kisha veshur një fustan të ngushtë, që tregonte format dhe çdo pjesë time të trupit. Sepse edhe pse jam 38 vjeqe, për fatë të mirë, genetikisht kam trashëguar një tro perfekt, nga mamaja dhe tezja ime. Shumë të pas me dhas pak celulet, mulla të më dha që nuk ishte hera e parë që pija shumë në sy për trupin tem. Disa herë me ka rastisur në rrugë të më shikojnë, për kur nuk ua kam kushtuar në ndësin. Eri ishte një qun i mbajtur dhe kishte një shikim të nxehtë. Gjatë gjithë darkës, ai nuk një kishte ndarë sytë. Mua filloi të më pëlqente. Thash me vete se çfarë po më ndodh kështu. Disa herë me këmbë ai më prekte deri në lart. E unë nuk dija si të reagoja. Të gjithë në tavolinë më komplimentonin për pamjen time. Dhe gra që ishin aty po më kërkonin një llogari se ku isha rregulluar. Pasi sipas tyre, isha si një kukull e vërtet. Ai her pas here vinte buzën në gaz. Në një moment edhe më shkeli syrin. Një moment u thamu natyre në tavolinë që dua të shkoj deri në banjë, dhe burri im mblodhi supe duke me thënë se nuk e di se ku ndodhe. Eri përfitoi nga ky rast dhe tha se ta tregoj unë se ku ndodhe. Më ndeqi nga pas. Pasi festa organizoi në oborrin e villës së tij. Unë po e ndiqja aty po i shëndrimin sytë. U afruam deri te banjë dhe ai më shtyo brenda dhe më puthi me zalë. Nuk përra agoja sepse isha habitur. A i vazhdoj të më put me një nëzëtësi të madhe dhe duart i shkuan të këmbët e mija. Më ngriti fustanin dhe filloi të më prekte çdo pjesë. Pasi të gjithë dhe të kuptonin diçka, a i duhet të më zvonohej. Unë isha e habitur kur nuk më kishte ndodhur një gjë e tillë. Zia çfarë të mendoja, gjithë natën ishte e hutuar. Një ditë tjetër unë shkoj tek puna e burrit. Dhe tek sa marra shensorin, a i më kishte parë dhe hipën dy kate më lartë. Dhe atë, më ngriti duar tek të pasmet e mija. Më pas më puthe dhe më tha që po nxehem për ty. Filloa të largohem nga burri dhe të kem mendjen tërkohen të pronari i ti. A i ishte 30 vjeç dhe nuk e dija nëse kishte familje apo jo. Ndërsa unë isha 38 vjeqe, kisha edhe një vajzë që ishte në kolegjë. E të mërshme. Mendoja me vete, unë jam një nën e një vajze, dhe po merë me aventurat të tila. Nuk më lenin mendimet për Erin, kur kujtoja atë që më prekte me një nxehtësi të madhe. Kështu kaluan disa ditë. Pas dy muajsh, burri im ishte në Itali për punë. Kur vjen darka, troket dera dhe shë nga syri magjik, ishte Erin. Unë u shtanga, ishe vetme në shtëpi, e hapa derën dhe i busqesha. Aty e ndjeva se më kishte marrë malli për të. Ka marrë për ty më tha, mbylli derën dhe më dhuroi një futje të nxehtë. Këtë radhë përgjigja e dhonë, nuk munda ta rezistaja. Sa po unë u largova, a i me kapi nga mbrapa dhe më tha, që të sohu tani, je inja, jemi vetëm bashkë dhe kemi dëshiruar shumë prej kohë që ta bëjmë këtë punë. Burrin tënë qëllimesh e kam njësër për në punë në Itali. Vetëm e vetëm që të takohesha me ty, dhe filloj të më putë dhe të më heshtë të gjitha rrobat. Shumë kohë kisha pa përvuar atë emocion. Ju dhash e tëra dhe kaluan një ditë paharrueshme. A i ka shjuar gjithë pjesët e mija, dhe duke i shumë i kënaqur dhe i lumtur. Ne vazhdojmë të takohemi gjithmonë. Kemi edhe ndjenja për njëri tjetrin. Por unë, për hartë të të vajzësime, nuk mund të ndahem nga burri im. Eri nga në këmë burri tim, tani dhe tyra që janë sa më largë shtetit tonë,
dhe djalë e kalojnë bashkë tërkohën. E kryej matë punën e flasin pa fond. A i më thë se tani t'je imja dhe duhet që gjithmonë t'a bëj atë që a i dëshiran. Dhe një dit, të them të drejten u bëra si kur më jepte urdhëra dhe unë të gjitha ja plotësoja. Gjdo herë që a i kërkën të ta kryej matë punën, unë me një herë pranoja. Sa që i vinte në banesën time, nuk hanim e asë nuk penim. Vetëm shkonin të dhoma jonë dhe fillonim të hishtim të gjitha rrobat dhe më pas të putheshim. Dhe në një moment kura i filloj të më lëpinte, të gjithë trupin tem, duke filluar nga fytyra, buzët e deri tek zogu em, dhe të cilën ndalante për disa minuta va u larguar. Mua më pëlqen të shumë, por prap se prap e mendoja burrin tem, pashtu edhe vajzën. Se çfarë do të ndodhte po ta kuptonin se çfarë po bëja on pas shpinës së tyre. Një dit burri më tha se do të shkonte në punë. Pasi kishte gjetur një punë të re. Do t'i mbante dy punë për shkak për të marrur të holla sepse donim të ndërtonim një shtëpi të re. Dhe unë i thashë nuk duhet të punoj me dy puna, pasi mund të punësohem me dhonë. Dhe kështu vendosa të punësohem në një butik të afërt, që mund të kaloja andej edhe me bijën time. Dhe pas disa muajsh, u punësuam edhe unë edhe bija, pasi ajo kishte pushimin vjetor. Më pas, filloi shefi i burrit tim të më shkruaj mesazhe, se duhet të takoheshim, por unë kisha vendosur që mos të takohesha më me të. Doja t'i mbyllja të gjitha kontaktet me të, por kjo nuk përfundoi kështu, siç mendoja unë në një mënyrë shumë të thjeshtë. Pasi që a i filloi të më telefonoj dhe të më tërkoj mesazhe, të më thotë se në qofë se nuk dalë më me të, do t'i tregon të gjithë shka burrit tim. Në mendjen tim e thoja që nuk do e bënd të një gjithë të tilë, prandaj vendosa që largohen prej ti. Pas disa muajve, a i kishte treguar gjithë shka burrit tim. A i erdhe në shtëpe dhe mi tha të gjitha në të ty. Më pas, më mori vajzën dhe u largua nga shtëpia. Në atë moment e kuptova që kisha bërë një gabim shumë të madh. Dhe shkova i kërkova falje burrit tim, se nuk do të përsëresja më të njëjtën gjë. Por ai nuk më besante dot. U mundova në çdo mënyrë ta bëja për vete, por ai më nuk donte as që të jetante me mua. Derisa dikur i humbush mendja që të jetonim së bashku për shkak të vajzës. U bashkuam prap, por ai më nuk donte që ta kryente atë punën me mua. Dhe unë si grua që isha, kisha nevojë për një burr. Prandaj vendosa që të ndahem prej ti dhe të martohem me dikë tjetër. Në fillim, ai nuk pranoi, por më pas më tha që mund të bëj çfarë të dua me jetën time, pasi që gjithçka kishte përfunduar. Ai çdo ditë sillte femra të ndryshme në shtëpinë tonë. Unë nuk mund të duroja dhe vendosa që të largohem prej tij. Por çfarë të bëja, u ktheva prapë tek shefi i tij. U lidha prapë me të dhe pas një kohe shumë të shkurtër ne u martua. Tani jemi martuar me shefin e burrit. Ja kalojmë së bashku shumë mirë. Nuk kemi pasur asnjëherë me probleme dhe gjithçka që mund të bëjmë është që të kënaqemi. Çdo moment i jetës time e shfrytëzoj me të. Dhe ati i pëlqej atë shumë sa që asnjëherë nuk e çdor nga unë. Më ka thënë që dhe deri në ditën e fundit do të jemi bashkë. Ai ka pranuar të mbaj edhe vajzën time në shtëpi dhe unë jam shumë e lumtur tani. Jam bërë edhe e shefe e ndërmarrjes së tij. Dhe tani jemi shumë të lumtur dhe nuk duhet të ndahemi asnjëherë. Por pas kësaj më ndodhi ajo që nuk e presja. Nëse do një shta vazhdoj historin deri në fund, bëj një video like. Faleminderit që na ndjekët.